La spas ca lasat-o, qëfar që krenohen? Jo. Jo, kryesisht. Definitivisht jo. Po të gjitha e kanë marrë ma seriosisht këtë punën e arsimit. U përmen nga bashkëbisedus të edhe nëse jepet mundësia, një replikim të shkurt. Me kë e ke? Me blerimin? Për të tre. Për të tre? Po, për të tre. Dhe mënë, zotri blerimi tha që ndreq laboratora sa dush, ndreqimin gjyra mirë, se kur nuk e kim simdhansin e mirë, është e kotë. Ti mendon që e pati para gjykim? Po, absolut po. Për arsye se unë vi këtu drejt për drejt prej terenit. Nuk vi që më ka tregu dikosh, po vi drejt për drejt prej terenit edhe prej terenit gjitha shkollave që kom komunikime edhe kom vizitat të vazhdueshme në për shkollat ndryshme të Kosovës. Ne si simdhans jemi duke punuar bashkë sikur në vitet e 80-ta. Ne si vitet të 80-ta që do të thotë me kushtet dobta? Me kushtet dobta. Ne po si mund të jetë kjo vitet ande, të 80-ta kur këtu ka patur ne, nga qeveria 2007-s e 2008-s i nderuar. Ne ende krenohej se i kanë ndërtuar gjitha shkollat dhe në vërtet kishte patur një lloj investimi. Ne ende kem shkolla me 3 ndryme. Ne ende kem klas me mbi 35 nxans. Ne kem... Ka raste tilla, po nuk janë këto raste sikur që kanë qenë më herët të shpeshta, apo jo? Jo, e marrëm qytetin e Prishtinës, vetëm kam bi ngarkesë në për klasa. Jo leci, vetëm bi ngarkesë. Edhe pse ka lagjet që jënë ndërtun eventualisht në shkollë, mirë bom bi popullimi i Prishtinës e ka bot vetën. Kështu që deshtëm, zdeshtëm, kryeqyteti e jap një pozicion edhe në testin PISA edhe në secilin vlerësim sepse është për nga numri edhe i nxënësve edhe i banorëve edhe krejt. Do të thotë ne ende punojmë me mjetet kryesore të konkretizimit, tabelën edhe shkumsin. Dhe me tabelë edhe me shkumës të ndjeket Finlanda me rezultate, le të harrën kusht e mendon këtë. Nëse së që këtu e mendoj dikush që duhet të dalim rezultatet si Finlanda, jo, po... Dhe, e thome edhe këta për mësimdhansit. Gjdo herë, jemi kanë tabel pikadoje për rezultatet të dopta në PISA. Edhe pa, edhe nga analist në studio, edhe nga shoqëria civile, madje edhe nga institucionet. Ose edhe nga ata që sot janë në institucione. Që kur nuk kanë qenë institucione, ne jemi kanë tabel e pikados, ndërka që sot është faji dikon tjetër. Do të thotë, me ne hapsirë shumë të vogël, të monë, me mjetë mësimore shumë pak, mështë flasun për kabinetet, të landve, të qoftë shkencave të natyres që testohen nxënës në PISA, qoftë matematikës ose qoftë të landve tjera, jemi jashtëzakonisht shumë largë. Kur këtë jashtojmë edhe problemin e kurikules, që është e stërngarkuar, edhe zakonisht ne bëjmë thirrje që të rishikohet kjo, të redizajnohet, dhe nuk merren asnjëherë këto këshilla tona për bazë, madje sistemi kurrikular, ligjet, udhëzimet administrative, të gjitha përgatiten nga njerëz që më së paku kanë punuar në arsim. Që më së paku kanë punuar në sistemin e arsimit. Dhe ku mund të del një kurrikul e mirë, një libër shkollor e mirë, e foli i nderuari thatë burimet materiale. Ne ende punojmë me një burim material, vetëm librin. Flitet për digitalizimin e literaturës. Vetëm libri është, nuk ka vetëm libri. Në asnjë variant, asnjë mjet tjetër që është... Nuk i kem asë mundësin teknike. Që do thotë mëse keni asë mundësin teknike? E përmenum rjeti internetit në shumicën e shkollave mungan. Në shumicën? Po, 80%, që asë, s'kumbona i farhullumtimin në përqindje. Po ku jënë tjirat? Pra nuk ekzistojnë kushtet, përsëri debatit të kushtet. Absolut, kushtet. Dhe, nëse prap dalëm, që të kushte i ofrojnë, edhe do të duhet ti ofronin institucionet. Jo, më falë vesh një ndëhymje se... Po, vetëm pak, se me blerimin e pas. A më falëm për kushtet në Palestinë edhe në Kosovë.